kur një nobeliste kemi përkthyer më herët, përkthyesin e vlerësojmë për shijen që na ka ofruar. Por kur bëhet fjalë për autor që nuk duam t'i lexojmë në gjuhën tonë, papritur, përkthyesi bëhet i keq. Shembull, këtë vit kemi pasur botimin e nobelistit Handke, i cili ishte përkrasi i Miloševićit, apo edhe botimin e nobelistit Knut Hamsun, që mbështeti ideologji naziste. A dy sjena nësjel në këtë takim për letërsin, mendimin e botuesve dhe përkthyesve guximtar. Hamsun dhe Handke nuk janë të vetmi të papranuar nga shqiptarët. Ivo Andric, një tjetër autor serb që ka fituar çmimin Nobel, ka qenë më herët i përjashtuar nga disa lexues shqiptar, sepse shkrimet e tij se si duhej ndar shqiptaria, se si duheshin ndar shqiptarët, përcaktimi kufive që rrëfente ai botërisht, e ka bërë atë të padëshiruar për disa nga lexuesit shqiptar. Ivo Andric ishte një shkrimtar intelektual, por edhe një shërbyes i regjimit të Jugosllavisë së Vjetër. Ky shkrimtar sot akuzohet edhe si një mbështetës i nazizmit, pasi ka shërbyer si ambasadori i ish Jugosllavisë në Gjermani naziste. Edhe takimet e tij me diplomatët italianë në kohën e fashizmit e bën atë shkrimtarin me bindje antishqiptare. Andric ka shkruar se mendon që shqiptarët duhen zhbërë në mënyrë që ish Jugosllavia të marrë territor dhe dalje në det, ndërsa Italia të përfitoj sa më shumë nga kjo ndarje re që i duhej bërë trojeve shqiptare. Ideja e tij ishte të shpërngulte shqiptarët musliman për në Turqi, të asimilonte shqiptarët katolik në pravoslav, siç ka vepruar Greqia në Çamri, dhe të përçante shtetin e krijuar. Në vitin 1961, ai mori çmimin Nobel, por ende sot në Kosovë, që nga koha kur Ibrahim Rugova kërkoi që ai të mos lexohej në shkolla, Andric nuk është në kurrikulat mësimore, as në Shqipëri, e megjithatë, Andric është përkthyer, sepse guximi nuk ka munguar. Të gjitha shpitë botuese, mendoj, që lindën me njëherë mbas viteve 90, si iniciativa private, ishin një domosdoshmëri për kohën, një domosdoshmëri që erdi në radhë të parë për arsye të fjalës lirë. Pra ne lindëm për t'i dhënë fjalës lirë vendin e vetë. Dhe u përpoqëm që në kolanat tona botuese të mos kishim vetëm libra të cilat do të ishin të pranueshme në çdo rast për moralin ton, por edhe libra provokues, pse jo? Kërshëria e lexuesve shqiptar ishte për të lexuar këdo. Mjafton të mos shkelje kushtetute. Si ata që i kanë botuar Knut Hamsun, apo që botojnë autorë të tjerë, nuk janë censurues të fjalës së tyre, që do të thotë nuk janë censurues të veprës së tyre artistike. Përpiqen të kuptojnë genialitetin e tyre nëpërmjet veprës artistike dhe të sillin ato në dritë në mënyrë që të konsumohen nga lexues të ndryshëm. Fakti pse këta njerëz dalin në sipërfaqe dhe kthehen në njerëz emblematik nuk lidhet thjesht edhe vetëm me zhvillimet politike, sociale e të tjera, por në radhë parë besoj me vlerat e tyre artistike që sillin nëpërmjet veprës. Knut Hamsun vlerësohet nga Akademia Suedeze për stilin e të shkruarit, çka u përcolle edhe tek shkrimtarët e mëvonshëm. Vërtet është një nobelist i diskutuar, por nuk është diskutuar Nobeli i tij. Nobeli aty i shkoi apo ai e meritoi diku në mes të karrierës së tij letrare në vitin 1920, kur kishte ndërkohë pas vetes një korpus të tërë veprash në prozë, në dramë, në poezi dhe një kontribut të jashtëzakonshëm në mënyrën se si shkruhej letërsia asaj kohe. Një njeri me një ndikim të jashtëzakonshëm në letërsinë europiane dhe atë botërore me mënyrën si shkruante. Një nga ata revolucionarë të mënyrës së të shkruarit që kaloi nga një
mënyrë përshkrimi e mërzitshme natyrës e të tjera në një mënyrë tjetër të të shkruar që ju përqendrua më së shumti në zbulimin e psikologjisë njerëzore, të njeriut vetë, të qenjes njerëzore, të lidhjes së tij me globin, me tokën, me çështjet e mëdha të njerëzimit. Këtij shkrimtari i janë referuar më pas shumë nobelistë të tjerë në të gjitha korat. Ai ka ndikuar sipas mendimit kritik botëror, edhe në shkrimet, edhe në mënyrën se si ka shkruar Hemingway, si ka shkruar Thomas Mann, si ka shkruar Gorki më vonë e të tjerë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Prandaj ky nobelist nuk mund të mungonte në gjuhën shqipe. Kështu ne morëm iniciativën të sjellim një nga librat e tij emblematik, Zgjimin e tokës. Në diërin time ekziston dhe një libër tjetër i përkthyer i Knut Hamsun në shqip, i ardhur nga Instituti i Dialogut dhe i Komunikimit. Kështu kemi vetëm dy libra të këtij nobelisti në shqip. Janë shumë pak për të njohur të gjithë ndikimin e tij dhe për të kuptuar sa i rëndësishëm ishte ai në fillim të shekullit kaluar për letërsinë botërore, por ky ishte edhe qëllimi ynë primar. Kjo vepër ka ardhur në Shqip ashtu siç ai e ka shkruar. Pse ai ju bashkua apo pati një marrëdhënie më të ngushtë apo ndihmoi në vitet e luftës së dytë botërore nazizmin në vendin e vet, kjo është një pikpyetje e madhe që vetë norvegjezët ja bën vetes apo ja kanë bërë dhe ati vet. Ai është një person i cili nuk u pendua, edhe pse u bë një gjyq kundër tij, vuajti dënimin për shkak të sjelljes së tij në luftën e dytë botërore, por nuk shprehu pendesë për këtë gjë. A është kjo e mirë apo e keqe? Kjo gjykohet në një plan tjetër. Plani ynë apo ajo sfera jon e veprimtarisë është vetëm veprimtaria e tij artistike letrare. Për punën e tij influencuese, ku me gjuhën e tij të pasur ka eksploruar periferinë dhe eksperiencat të veçanta njerëzore. Ky ka qenë motivacioni që shoqëroi në Akademinë Suedeze triumfin e Peter Handkes. Këtë autor shqiptarët kishin mundësi ta njihnin edhe pa çmim, përmes veprave mëngjarashja, botuar nga Alef, apo edhe romanin Një breng për të ëndrave, nga shtëpia butuese Dituria. Ne fillimisht e kemi botuar këtë në vitet 90. Libri atëherë është pritur me kuriozitet, dhe nuk pati sigurisht asnjë polemik të këtij lloji, që doli, do të thënë që u mbars pas masi Handke fitoi çmimin Nobel, që ishin polemika të tepruara se sidomos të tanheshin shumë të një keq trajtim i lidhjeve midis letësisë, politikës, e një lloj patriotizmi i sëmurë kështu me radhë. Ai ka marrë çmimin për veprën e tij letrare, duke marrë përqendrimin e tij politike, qofshin të gabuara apo jo, sipas mendimit tonë janë shumë të gabuara, por ne nuk gjykojmë veprën letrare nga pikpamjet e tij. Në historinë e letërsisë kemi raste shumë të njohura, që nga Knut Hamsuni që e dëgjuam para disa ditësh, që ka qenë një nga dishepujt e nazizmit gjatë luftës së dytë botërore dhe i dënuar shumë gjëra, do thënë, i damkosur, edhe shumë shkrimtar tjerë që kanë pasur bindje shumë të, edhe qëndrime madje, shumë të gabura për kohën e kështu me radhë. Vetë botuesi Handkes në Shqip premton që shumë shpejt lexuesi do të ketë edhe një tjetër vepër letrare të këtij autori, përkthyer nga Jonila Godole. Në çastin që Petri Tymeri ma besoi ose diskutua, ma besoi dhe unë e pranova përkthimin e kësaj vepre, unë u konsultova me ose pyeta shumë ishte mi, të cilët janë edhe përkthyes, dhe u nda në dy pjesë. Një pjesë e atyre përkthyesve, atyre miqve që thoshin asnjë mënyrë nuk duhet ta marrësh përsipër një botim të tillë, pasi Handke është një tradhtar i kauzës së kësaj herë. Dhe pjesa tjetër natyrisht që mendonte që kjo është letërsi, ti je një përkthyese, bën një letërsi dhe patjetër ne duhet ta kemi Handken të përkthyer. Ky shkrimtar nga më të mirët, sa i nuk merr rastësisht Nobelin,
nuk duhet të mungonte në bibliotekat tona. Dhe unë e vlerësoj shumë punën që kemi bërë, edhe me librin e parë dhe me librin që ka përkthyer Nila, që është një kryevepër. Edhe librin tjetër që ka botuar, më duket Alefi Mëngjarasha, që është nga veprat kryesore të Handkes. Ne duhet ta kemi Handken të përkthyer dhe të përkthyer mirë në mënyrë që mbaset përpiqemi të ndajmë shkrimtarin në këtë mënyrë. Në fakt në këtë libër kemi shkrimtarin e hershëm, pra në vitet e tia të para dhe të shkëlqyera të letërsisë së tij, nga pastaj shkrimtari politikan ose shkrimtari i cili futet në një rrugë mbase të gabuar, dhe këtë se ka bërë vetëm ai, e kanë bërë edhe novelistë të tjerë, dhe shkrimtarë të tjerë të njohur, të cilët në momente të caktuara historike kanë marrë njërën anë të historisë që në atë kohë është dukur ana e tyre e drejtë. Nëse duam të kritikojmë një njeri, një person publik, një shkrimtar, një personalitet, mund të kritikojmë atë, por së pari duhet të njohim veprën. Në qasin që nuk e njohim veprën e ti, pastaj gjithçka tjetër futet në një vorbul, po themi, thashe themnajash dhe emocionesh. Ajo që ka nuk do të botoj dituria, është esteja e Handkes, ajo që ka grimca të pikpamjes së ti politike. Nuk e di se çfarë do bëjmë më tej, më pas, do të botojmë apo jo libra tjetë të Handkes. Por, vepra që të sferës publicistike ti nuk do botojmë me siguri. Jam kurioze se çfarë do ndodhi pasi të lexohet Handke. Pasi do të kishte qenë interesante që të sillej në një moment tjetër, kjo do të ishte edhe më shumë polemike, po të silleshin veprat e tij në të cilat ai me të vërtetë shkruan janë në formë eseistike, shkruan për perceptimet e tij për ish Jugosllavinë dhe pse ai mendon që dhe da themi gjithë bota bashkimi Europian dhe gjithë të tjerët i dolën kunder pa të drejt ish Jugoslavis. Qëndrimet e ti të gabuara ndaj në raport me një figur shumë negative, do thënë të historisë moderne cilët e kemi jetuar, dhe ne, naturisht është një gjë që nuk i përket letërsis edhe nuk në përket dhe ne se i batuës nuk e vlerësojmë fare të. Vebën letrare ne e vlerësojmë me maksimumin e tonë. Këta lexues skeptik të këtyre autorëve janë po prap disa prej atyre që kanë trumbetuar se edhe kandidati i përhershëm i Shqipërisë për Nobelin, Ismail Kadare, nuk e meriton të fitoj këtë trofe për letërsinë, sepse marrëdhëniet e tij me diktatorin dhe përkëdhelja e një shkrimtari nga një regjim komunist duket sikur e ka përlyer figurën e tij politikisht. Them sinqerisht, që ka janë 3 vite që nuk e presim më. Pse? Se 30 vite rjesht, ku në ora 12:30, merrin gjithë gazetarët nga gjithë bota, ku do tjetë zoti Kadare në ora 13, në një, që sa ju jepet fiks në një. Dhe ishte një hall i madh tani, që si do këtë, sepse në të gjithë anët prisin që të vinin me një herë në shpinë tonë, qoftë kur kemi qenë në Tiranë, kemi qenë nga 2-3 herë, që rinë dhe kamerat vinin aty poshtë, por në Francë kjo ishte shumë më shpesh të merrin atë gjithë bota, mirë. Do me thonë, bëj kjo ritual dhe në 13 ora, telefoni jonë pushon dhe këshu si i prerë me të ikësir, se s'kishin më interes, e këshin marrë vesh që si ishte. Këshu që ka 3 vite që nuk e presim më, sinqerisht të nuk e presim, për mua dhe shumë dasha mirës të Ismailit, ai prej kosht duhet ta kishte marrë. Nuk e ka marrë, po nuk është në një kuje. E me gjitha të përtej bindjeve politike, prej vitesh në të gjithë botën, librat e shkruar nga këta gjenitë të fjalës kanë treguar se veprat artistike janë shumë lartë se bindjet e tyre politike. Se ata mund të kenë qënë të detyruar apo të përfshirë në një atmosferë politike, për të cilën mund të jenë penduar apo jo më vonë. Ismaili, në para se unë të njësesha, a i punon të në shpishtë me profesion të lirë, para se unë të njësesha në shpim botuse, indizja një zjarë që i këshim bërë një ogja, në studion e ti,
Dhe në momentin që ulesh atje, ju siguroj ishte, e thoshte shpesh, jam njeriu më i lumtur në botë. Ishte shumë i lumtur në këtë moment që ai shkronte 2 orë në ditë, gjithmonë, po ama kur them 2 orë, edhe ditët për shembull 1 janari që ishte dita do të bënte këtë, sepse si ishte i smur në qoftë se nuk do t'i bënte 2 faqe në ditë vetëm kaj. Edhe punonte ngadalë, po kishte për 2 faqe që do shkronte, kishte 20 faqe shënime. A ishte i lumtur, unë si redaktore që isha, unë bëja këtë si që ta mikja ime, ta të mjena Alia, që vija dhe i thosha, që ke bërë këshu mje, edhe i lexoja faqet, dhe thosha, po kjo nuk thuhet, po ti e di që nuk thuhet, po ti ke ardhur këtu të më bësh mua redaktoren, ti shiko, atë pëlqen, apo jo, kaq më intereson, mos më thuaj se duhet, apo s'duhet, atë e di vetë. Dhe më thënë, a i vetë ishte i lumtur. Unë hiqa ato të tjera, sepse unë shikoja dhe çfarë thuesh jashtë, mi thoshin këto mikeshat. Dhe kur ai ka pasur 2-3 raste, si për shumë kur u bëjo puna e pashallarëve të kuq, jo, pashallarëve të kuq. Që të gjithë mu larguar, ishte shumë e dukshme, po unë isha mësuar për këti gjithë, do më thënë, jo mësuar, e dija që kjo ishte sjellja që duhesh bërë. Kupton, nuk më erdhi keq, nga kolegët, nga këto, sigurisht mi kesha dhe mija të tërë jetës, që i kam dhe aty, nuk e më bënin të, po ama, kjo ishte një tronditje që unë nuk e përcilja në shpi, por ja me të merë tani që do ndodhi, që do ndodhi. E lija atë të fluturonte me atë lumëturit e ti. Po këtë gjë, këtë gjë nuk ja thosha. Nuk ja thosha, sepse pasaj fillon dhe ajo përpjekja tjetër, sigurimi i ushqimit për familjen, që ishte një që ai s'duhet atë dinte fare këtë punë, edhe s'do në t'ja dinte edhe po të doja unë. Ajo tjetër histori, po të më thënë kjo ishte situata, dhe mbi të gjitha që vajzat mos të merrin vesh që ne kishim një hallë. Për shumë, kur vrau vetën ose u vetë vra, do të thosha këtë të dytën më shumë, me me të shëllë. Ishin ditë shumë të vështira, shumë. Se kishim mik djalin e ti të vogël, bashkimin. Ato libra që ka dashur, jo ndryshe, vetëm artistikisht i ka punuar absolutisht, asë njëherë s'ka ndryshuar ato drejtim që i ka dhënë. Për shembull, kur është botuar koncert, është një kritik i madh francez, Stefan Courtois, që ka bërë librin dhe është botuar dhe këtu, libri zi i komunizmi, a i tha, s'kam lëtuar libër ma antikomunist se ky, po, në Shqipëri, sigurisht ka të tjerë që kanë tjetër mendim. Mendoj që letërsia Shqipe është pjekur, ka një pjekurit të tjilë që e meriton Nobelin. Dhe këtë Nobel, sigurisht, ne e kemi barazuar për erë me emrin e Ismail Kadares dhe ati i takon. Nëse ai nuk e ka marrë ende, kjo jo për shkak të vlerave të tij artistike, të veprës së tij artistike. Nuk di çfarë luhet dhe si e mendojnë ata që vendosin për të dhënë çmimin Nobel, por do të ishte shumë mirë ta rigjykonin këtë gjë dhe ta kishin gjithmonë parasysh që në Shqipëri dhe në gjuhën shqipe ekziston një shkrimtar aq i madh sa Nobeli ka nevojë për të. E vërteta është që vepra e këtyre shkrimtarve ka qëndruar e kristalt edhe pasi regjimet që ata mbështesnin kanë rënë.